Mirë të gjithve, jam sot në këtë konferencë për shtyp për të paracitur edhe njëherë në emër të levizje socialiste për integrim shqetsimin e math që është kryuar në vënd me gjith absurditetin e sjeljes të pa nga nga e majorancës dhe në dhe qan, në njërë dhe qantë nga nga e qeverisë të përpjekjen jo thjesht për ta kapur reformën në drejtësi por dhe për ta instrumentalizuar dhe për ta manipuluar atë për interesa jashtë interesave që kanë të bëjnë me zhvillimin dhe ecurin e, e Shqipërisë në rrugën e integrimit evropian. Ajo që po ndodh me gjykatën kushtetuese, sulmi i shfrenuar, përpjekja në makutëri të plot për ta zaptuar dhe për ta kontrolluar gjykatën kushtetuese e zbulon në fakt në thelb gjithë qasjen e qeverisë ndaj reformës në drejtësi. Pra ndaj, është sot koha më shumë se gjdo herë tjetër. është momenti për t'i thënë ndalë duarve të politikës dhe larkë politikës nga reforma në drejtësi. Ndal duarve të pista të krimit të veshura me kostumin politikë, që të duan të kapin gjukatën kushtetuse për ta instrumentalizuar atë pastaj, duke komprometuar në këtë mënyrë, jo vetëm Reformën në drejtësi por përmbit gjitha duke komprometuar besimin e qytetarve shqiptar se reforma në drejtësi do të kryoj institucionet pavarura, institucionet që zbatojnë ligjën dhe kushtetutën. Lufta e shpalur nga nga e majorancës dhe nga nga e qeverisë për të kapur gjukatën kushtetuse, në fakt është luft kundër kushtetutës. Pra ndaj sot më shumë se kur i gjithë opinioni publik shqiptarë, e gjithë elita politike, klasat politike në vënd, njerëzit e përgjeqëshëm, qytetarët që duan këtë vënd, duhet të zjedhin përfundimisht në anën e kushtetutës apo në anën e atyre që shkelin kushtetutën. Nuk ka rrug tjetër, prandaj, mbrojtja e kushtetutës është detyr patriotike për gjdoj qytetarë shqiptarë, sepse mbrojtja e kushtetutës do të thotë mbrojtja e shtetit, mbrojtja e integritetit të vëndit, mbrojtje e gjitha të investimi që ka bërë shëqëria shqiptare për integrimin e Europian të vëndit. Lëvizja socialiste për integrim është e vendosur dhe do të kontriboj maksimalisht për të qënë një faktor stabiliteti, për të qënë një faktor përbashkues në të gjithë këtë sfit që të bëj bashkë shëqërin shqiptare në mbrojtjet kushtetutës, për të dhënë të gjithë mbështetjen e nevojshme jo thjesht dhe vetën presidentit Republikës si gardiani i pari kushtetutës së vëndit për mbitë gjitha, për t'i dhënë bështetje, reformës në drejtësi që ajo të kthehet në normalitetin me të cilën është votuar në vitin 2016. Shqipria nuk ka rukë tjetër përveç se integrimit e Europian, dhe integrim e Europian do të thotë pikë së pari respektim, mbrojtje dhe zbatimi kushtetutës, respektim, mbrojtje dhe zbatim i ligjit, në përputhje me rekomandimet e dhëna edhe nga Gjermania, e cila është në thel platforma në për cilën duhet e Shqipëria për të përmbushur prioritetin komtar të integrimit e Europian dë vëndit. Dua të denoncoj publikisht edhe njëherë spekulimin, mashtrimin dhe manipulimin që i bën opinionit publik kërë ministri vëndit, i cili për të përligjur shkelen e kushtetutës, me votimin e paligjshëm që bëri ku vëndi duke ka përcuer radhen për antarë të gjukatës kushtetuse, është shprehur se kjo ka qënë një zgjidhje e unisuar me partnerët ndërkomtar, me shtetet e bashkuar të Amerikës dhe me bashkimin e Europian. Nuk është e vërtetë, sepse nuk ka partner ndërkomtar të Shqipërisë, nuk ka asë një përfaqësues të shteteve të bashkurat Amerikës, apo të bashkimit e Europian, që të kërkoj të shkel kushtetutën për të bërë zgjedhje dhe zgjidhje në të mirë të majorancës. Partneriteti me shtetet e bashkurat Amerikës, partneriteti me bashkim në Europian, partneriteti me gjithë faktorët ndërkomtar që mështesin Shqiprin, filon nga respektimi i kushtetutës, nga zbatimi i ligjit dhe nga dhënja fund një herë mirë e pandëshku shmëris që është së mundja që ka kapur përfyti jo vetëm qeverisjen, por gjithë zhvillimet politike në vëndë. Pra ndaj edhe njëherë, në vizja socialisë për integrim, i bën thirje majorancës, të largoj duart nga reforma në drejtsi, të largoj duart nga gjukata kushtetuse dhe t'i kthehet detyrimit për të zbatuar dhe për të mbrojtur kushtetutën. Në të kundërt, qytetarët shqiptarë duhet të bëhen të vetë dishëm dhe për balë tyre ka vetëm një moto, të mbrojmë kushtetutën, të mbrojmë republikën. Falemderit.